Franca po përballet me një sfidë serioze për sigurinë në prag të lojrave olimpike të muajit të ardhshëm. Shumë helikopterë do të patrullojnë Parisin dhe do të mbrojnë hapësirën ajrore ditën e ceremonisë më 26 korrik. Helikopterët do të jenë në gatishmëri në tokë dhe ajër, kur dhe ku do të kërkohen, në varësi të urdhrave për mbrojtjen e hapësirës ajrore. Ditën e eventit, rreth 200 delegacione olimpike do të bashkohen me paradën në lumin e Senës, në mbi 80 varka. Ky është rast i duhur për garantimin e sigurisë ajrore, për të cilën do të përdoren helikopterët Fennec, që është edhe një masë shtuar për periudhën e lojrave olimpike. Shqetësimet për sigurinë detyruan më herët presidentin Macron të thoshte se ceremonia mund të zhvendosej në një stadium, edhe pse deri tani nuk janë përgatitur vende alternativa.